Unë jetoj në Bërnisën e Epërme. Unë që 4 vjet, më thonë që ujë nuk kam. Ujë s'kam. 4 vite nuk i ujë pishëm në Prishtinë. Nuk kam Prishtinë. Pas teje Prishtina e don ndryshimin. Po, normalisht, normalisht. Edhe Normalisht. E përkrah Hajrullah Çekun këto zgjedhje. Po, dorën zemër. Paktën kështu po në dorën zemër, duhet tash duhet të jallon me ndryshu diçka, më kështu për të mirën e vendit, por shohim tash. Kush duhet i fitojë zgjedhjen në Prishtinë? Balotazh me datën 9 nëntor. Po. Unë të them të vërtetën, para se më ardhë, para se më marrë postin e kryetarit komunës Prishtinës, zoti Përparim Rama, ne jemi takuar. Unë personalisht jam takuar me ta, i ka thirrë, dul një, si më unë një njoftim që po vjen një ekspert nga Anglia me dy anglezë. Okej. E, thash, po të e kam e bo Dubai. Thash, Prishtina, Dubai. Prishtina, Dubai, thash. Okej. Edhe me nkurajoj, thash, takona me ta, e shku mu takum, biseduam, kam qenë unë, ka qenë edhe një ish futbollist që ka luajtur në Kosovë, pja përmend inicialet. Okej. LL. Se mund, po. Edhe ai. Unë s'e ka pas. Ne, se, a? Jo, se, do të thaj më në më thonë, Pse më ke ne sa pse më ke përmend, s'po duhe. për me respektu privatësinë. Edhe ata anglezët aty në ndëgjojshin. Une, ma buni mua, tha, Përparimi, tha, çka mendon që duhet më ndryshu ashtë në Prishtinë, unë e fokusova në sport. Për arsye se kam qenë edhe vetë lojtar. Sportist. Edhe futbollist. Edhe futbollist, po edhe futbollist, edhe unë kam qenë futbollist. Edhe i thashë, mirë kishte më qenë, me bu ndonjë projekt që gjithë mësimdhënësit, niveleve të ulta, nivelet të larta të edukatës fizike, më punu ma shumë me të reja, me të ri, për mujtë më nxirë talenta. Thash se nesër mas nesër ata gjithë e përfaqësojnë shtetin e Kosovës. A je i kënaqur pas 4 viteve nga i takim me qeverisjen po, e ato deshta më Përparimit? dolën, ato deshta më folën. Edhe me ato, i thash edhe a ka mundësi më bo ndonjë sallë, me i dhonë hapësirë, të reja dhe të rive, për shembull me kalu kohën. Edhe une mendoj që ato veç shkruaj ka i anglezi. Ndërkësu krye ai takim, veç i ka hudh në shport, se s'kam bo asgjë. Në anën tjetër, unë jetoj në Bërnisën e Epërme. Unë që 4 vjet, më thonë që ujë nuk kam. Ujë s'kam. 4 vite nuk i ujë pishëm në Prishtinë. Nuk kam Prishtinë. Realisht më shiqu, ka ujë, por në farë aspekti që mi plotësu nevojat, e në shtëpi nuk ka ujë. Kështu që unë s'di pse më me ta votoj ato. Që do të thotë, sipas teje, Prishtina e don ndryshimin. Po, normalisht, normalisht. Edhe Normalisht. E përkrah Hajrullah Çekun këto zgjedhje. Po, dorën zemër. Paktën kështu po në Dorën zemër, duhet tash duhet të jallon me ndryshu diçka, më kështu për të mirën e vendit, por shohim tash. Në rregull, i nderuam, faleminderit shumë, kënaqësi që u Shumë. Respekt, uroj shëndetin.